Të përshëndes, Ola, jemi pikërisht në Shëngjin, ku situata duket se është përmirësuar deri në këtë momente, ku ne ju drejtuam edhe plazhit Ranës Hedhur. Situata atje ishte totalisht nën kontroll, ndërsa kishte filluar tashmë të kishte edhe pushues, të cilët po merrnin edhe rrezet e diellit dhe duke pushuar. Ndërsa në këtë momente ne jemi zhvendosur sërish pranë portit të Shëngjinit, ku situata duket se ka lënë pas mjaft pasoja. Ne jemi në një nga kodrat e portit të Shëngjinit, ku ajo që mund të shohim është se zjarri pas ka lënë në fakt vetëm hi. Dhe është pikërisht kjo zonë ku ne mund të shohim se zjarri është afruar edhe depozitës me 5000 litra gaz, e cila nëse do të kishte shpërthyer do të ishte një ngjarje shumë e rëndë. Shikojmë se zjarri është afruar në afërsi edhe të bizneseve, por edhe të shtëpive, duke u bërë i mundur më në fund edhe parandalimi i këtij zjarri për të mos shkaktuar dëme të mëdha. Ajo që mund të themi me siguri është se e gjithë sipërfaqja e kësaj kodre është e shkrumbuar, është një kodër kryesisht e cila mbizotërohej nga shkure dhe nga disa pisha, të cilat tashmë nuk gjenden më. Me ndihmën e operatorit ne mund të shikojmë se janë të shumta edhe trungjet e lëna pas nga zjarri, totalisht të shkrumbuara. Dhe gjithçka që mund të shohim tashmë është vetëm hi edhe tym. Janë të shumta edhe trungjet e pemëve në të gjithë sipërfaqen e malit që vijojnë të nxjerrin në tym, duke rrezikuar ndoshta edhe ndezjen e një tjetër vatre të zjarri. Megjithatë, edhe kushtet atmosferike deri në këtë momente duket se janë të favorshme pasi era është reduktuar. Duket një situatë që është përshkallëzuar shumë keq ditën e djeshme, por sot gjithçka është nën kontroll. Ne kemi bërë edhe një intervistë me prefektin e Lezhës, i cili çfarë ju tregoi në lidhje me situatën pas zjarreve. Sigurisht është ende herët për të bërë një bilanc të mirëfill të dëmeve që ka shkaktuar ky zjarr. Rëndësi ka që njerëz të prekur e të lënduar nuk ka për fatmir, po patjetër dëmet duken qartë edhe nga pamjet që ju ofroni nga zonat të ndryshme të Shëngjinit që janë të konsiderueshme. Çfarë ju pohoi ai në bisedën që realizuat bashkë? Sipas zotit prendi, janë shumë të pakta edhe dëmet materiale, ku në këtë moment me ndihmën e kameramanit mund të shikojmë edhe një nga avionët të cilët lëshojnë edhe ujë mbi vatrat aktive. Pra, sipas zotit prendi, janë shumë të pakta dëmet materiale, një çati shtëpie dhe disa beach bare janë përfshirë nga flakët ditën e djeshme, por situata është në kontroll dhe fatmirësisht nuk ka pasur dëme në njerëz. Ajo që nuk e kemi të qartë është nëse ka dëme në Bakti, në fshatrat e Shëngjinit, e cila pritet që të jetë një shifër që do të zbulohet më vonë dhe vlerësimi i situatës dhe i dëmeve do të bëhet në orët në vijim. Ndërkohë duhet të theksojmë se vijon të jetë i hapur edhe hetimi për zbardhjen e situatës, nëse ngjarja e kësaj zjarrvonjeje ka qenë e qëllimshme apo jo, për të pasur më shumë detaje dhe sigurisht në ditët në vijim. Ndërkohë që ditën e sotme janë angazhuar dy avion nga Italia për shuarjen e zjarreve, dy avion Kandir, si edhe tre helikopter të KFOR-it të cilët vinë nga Kosova. Mund të shikojmë, besoj edhe në këto momente, momentin e hedhjes së ujit nga ajri nga ana e avionëve për të mbajtur në kontroll ende situatën, e cila duket sikur nuk është shqetësuese, pasi nga aktive zjarri. Shikoni diku me sy të lirë të ketë vatra aktive? Sigurisht ka ende vatra aktive, ose më saktë për të qenë edhe shumë më konkret, janë trungje të cilat vijojnë të jenë duke u djegur apo të tjera duke nxjerr tym, por edhe ato patjetër që duhet të mbahen nën kontroll pasi situata mund të vijojë. Në një rast ne mund të shikojmë edhe këtu pranë, janë pikërisht këto momente. Ne mund të shohim disa trungje të cilat ende janë të përfshira nga zjarri. Si edhe në krahun tjetër, është pikërisht këtu,
janë dhe këto trungje pikërisht këtu, të cilat nëse do të marrin zjarr, rrezikon që të shtrihet edhe në pjesën tjetër të shkureve, pjesa e flakëve, duke rrezikuar sigurisht edhe banesat dhe bizneset që ndodhen në këtë zonë. Ajo që evidentojmë është se ka vetëm hi, është fatkeqësi, pasi është një zonë e cila karakterizohet nga bimësia e shkureve, por edhe disa pishave, dhe pejsazhi tashmë është tërësisht i dëmtuar. Ju kërkojmë ndjesina, pasi për shkak të erës së djegur, dhe të tymit është edhe mjaftë vështirë edhe për ne, edhe për të lëvizur, për edhe për të komunikuar. Dhe vazhdonë asistenca me anë të gjitha mjeteve për të bërë të mundur neutralizimin total të gjitha vatrave aktive në mënyrë që të mos ketë më asnjë dëm material. Ajo që unë evidentoj her pas herë edhe ndoshta është edhe e lodhshme është se ne jemi pikërisht pranë depozitës me 5000 litra gaz brenda në portin e Shëngjinit. Për fat të mirë, ne mund të shikojmë nga planet e ofruara se zjarri ka qenë shumë pranë, por është menaxhuar në kohë që të mos përfshihej nga flakët kjo depozit, e cila nëse do të shpërthente, pasojat i marrim të gjithë me mend se si do të ishin. E qartë. Por deri në këtë moment e fatmirësisht është menaxhuar mjaft mirë. Për të sjellë edhe një herë në vëmendje atë se çfarë ndodhi në kuadër të dëmeve që u shkaktuan deri tani nga ky resort me një përllogaritje të thjesht të bërë deri në këtë moment, disa resorte për shembull u përfshin nga flakët e zjarrit dhe u dëmtuan. Sa të tilla u dëmtuan nga informacionet e deri tanishme që kemi? Janë dëmtuar me dëme të vogla, mund themi, dy biçbare dhe një çati shtëpie. E kuptoj. Të paktën sa i takon informacioni zyrtar që ne kemi, pra nuk ka dëme të konsiderueshme. Pra resortet e prekura janë prekur pikërisht çadrat e tyre në bregun e detit. E kuptoj. Mirë, dakord, faleminderit për informacionet e përcjella në studio, mbetemi në kontakt dhe risjellim në vëmendjen e publikut atë se çfarë ndodh. Unë e di që ju pozicionoheni në zona të ndryshme të Shëngjinit për të na përcjell panoramën e saktë që mbi zotron atje. Faleminderit për momentin. Faleminderit. Pak më vonë do të kemi mundësi të ndjekim edhe dëshminë e prefektit në bashkëbisedimin me kolegen tonë, po ashtu edhe atë se çfarë kanë parë vetë banorët e kësaj zone.